Eli Atu, rastit tjetër Namani në qendër pasimi, 1-0, minute 47, edhe njeraj, super Miran Maksuti. Sulmi par serios në pjesën e dytë, Gallapianët dhe arrin të realizojnë 1-0. I nervozuar maksimalisht me të gol psuar Adnan Morina. Shojmë tu. Mini me atop me kok, Hakimi Namanit pastaj dhe Maksuti që ja merë kohën. Brodësit Armen Tha.